Si jeni, përshëndetje. Mirësi po shkon. Ekipi mjekësor është tërësisht i angazhuar me të gjitha, me ambulancën, me përgatitjen për të trajnuar për gjitha emergjencat që mund të ndodhin në çdo moment. Përshëndetje. How are you? Fine. Fine? Çfarë problematike kanë? Jam gastroenterit, jam në trajtim të dyja. Are you enjoying the holidays here? People are so nice. They did everything very fast and they did everything required treatment with us very fast and we feel better right now. Jemi së bashku me doktor Bratajn në qendrën shëndetësore Xamil, ku tashmë në kuadër të një plani të integruar të gjithë shërbimit urgjencës kombëtare, cilët janë tashmë në të gjithë qendrat shëndetësore verore, për të bërë trajnimin radhës për ekipet tona mjekësore, për ndihmën e shpejtë, një trajnim i cili freskohet çdo vit për të gjithë stafet e reja në shërbim të qytetarëve, mjek, infermier. Qendrat shëndetësore verore, ashtu sikur se çdo vit, luajnë një rol shumë të rëndësishëm në menaxhimin e të gjithë patologjive, të cilat praktikisht trajtohen nga mjekët dhe infermierët tanë sipas protokolleve të përcaktuara në strukturat tona të qendrave shëndetësore. Janë 29 qendra shëndetësore që funksionojnë nga 15 qershori në të gjithë vendin, me stafe mjek dhe infermier të dedikuar, më shumë se 170 mjek, infermier dhe personel shërbimi janë dedikuar në 29 qendra shëndetësore. Vetëm në Sarandë janë 3 qendra shëndetësore verore, pra është pika në Borshe e qendrës shëndetësore verore, Xamil Nishi dhe Xamil Dyshi, të cilët ofrojnë kujdes 24 orë në 7 ditë javës. Deri në këto ditë janë më shumë se 20.000 konsulta, vizita të kryera në këto qendra dhe rreth 25% e këtyre vizitave janë shërbime të cilat janë ofruar pra turistëve, pushuesve të huaj. Që do thotë që me të vërtetë jo vetëm që janë struktura që kanë një rëndësi parsore në ofrimin e shërbimit, por gjithashtu shmangin flukset në spital dhe kjo është shumë e rëndësishme pasi shërbimin e marrin pikërisht në këto struktura. Nga ana tjetër, në qendrat shëndetësore verore, në kuadër edhe të kufizimit për hapjes COVID-19, por edhe për trajtimin e rasteve me COVID, kemi vendosur që të bëjmë pjesë të paketës së shërbimeve edhe testimin e COVID-19, testet e shpejta, testet rapide, pra janë pjesë e gjithë shërbimeve që ofrohen në një linjë organizative me gjithë strukturat tona të epidemiologjisë në mënyrë që rastet të kapen hershëm, të izolohen dhe sigurisht të ndiqen nga mjekët e familjes për të marrë shërbimin në kohë dhe për të mundësuar pikërisht kufizimin e përhapjes virus. Nga ana tjetër, ne jemi duke vijuar me vaksinimin dhe me të gjithë programin tom të vaksinimit derm-der për të mundësuar rritjen e mbulesës vaksinale në këtë kohë qarkullimit të variantit Delta, ku rëndësi personale pra merr vaksinimi i popullatës dhe jemi në muajin gusht dhe tashmë pra vaksinimi plus 18 vjeç për gjithë këtë muaj do të jetë në fokus të punës sonë. Unë duaj që të falenderoj gjithë stafet tona të shërbimit të qendrat shëndetësore verore për gjithë punën fantastike që bëjnë 24 orë në 24. Të falenderoj shërbimin e urgjencës kombëtare, të cilët janë gatishmëri të plotë dhe përpos gjithë punës tyre për të shërbyer me eficiencë në një kohë të shpejtë pra gjithë rasteve të urgjencës janë duke ndërmarr tashmë si një traditë e mirë pikërisht trajnimin për gjithë paketën e ndihmës të shpejtë për të gjithë stafet tona. Tani këto qendra shëndetësore kanë emër për aktorë në mini spitale që vijnë që nga pediatria deri te të gjitha llojet e sëmundjeve. Kështu që për këtë arsye, duke parë parasysh që personeli mjekësor që për fatin e mirë kanë disa vite që kemi specializant të fakultetit mjekësisë, që krahas trajnimit, duke u shëtuar edhe me praktikën, ju shërben natyrisht aq më mirë. Ndërsa këtu, si që shofim, praktika e zakonshme është një trajnim për personelin mjekësor dhe pasaj në përplazhe për të treguar qytetarëve si të ruhen nga mbytja dhe mbi të gjitha si të japin ndihmën e parë në qoftë se do të ndodhi. Në këtë moment, stafi i qendrës shëndetësore dhe jo vetëm i Xamilit, por dhe i Sarandës dhe stafi i qendrës kombëtare urgjencë mjekësore, ne zakonisht ato që teorikisht i kemi thënë disa herë, i vëmë dhe në praktikë mënyra se si të japin ndihmën e parë në rast arresti kardiak, për çfarë do lloj arsye qoftë, për mbytje, për infart, për traumë apo për sëmundje të tjera. Besoj që do t'ju vlej shumë gjithë ekipit.